Vdekja e ish bashkëpunëtorit më të ngushtë të Vladimir Putinit dhe ish ministrit të rusë të medias Mikhail Lessin është përfshirë nga një mister. Kjo pasi në rezultatet e ekspertizës mjekësore shkruhet se ai kishte dëmtime të rënda në kokë. Mjeku që kreu e autopsin ka thënë se 59 vjeçari Lessin kishte dëmtime të rënda në kokë, qafë, duar, këmbë dhe në pjesët e sipërme të trupit. Pavarësisht këtyre të dhënave, ende nuk dihen shkaqjet e vdekjes së rusit pasi hetimet për rastin vazhdojnë. Ndërkohë pas lajmit ka reaguar zëdhënësja e ministrisë së jashtme Maria Zakharova, e cila përmes një postimi në llogarinë e saj në Facebook ka bërë të ditur se Rusia i ka kërkuar disa herë Washingtonit rezultatet e hetimeve, por asnjëherë nuk ka marrë përgjigje. Ne ende po presim një përgjigje zyrtare në lidhje me hetimin. Për muaj me radhë, pala amerikane ka refuzuar bashkëpunimin duke mos dhënë asnjë detaj, shkroi Zakharova. Trupi i pajeti Lessin, ish udhëheqës i kompanisë së fuqishme Gazprom, u gjen në një dhomë në hotelin DuPont Circle në Washington. Mediat ruse që citonin familjarët raportuan në nëntor të vitit kaluar se ai kishte vdekur pas një ataku në zemër.